Tashmë është zyrtare. Tirana do të hyjë në zgjedhje për kryebashkiakun e saj në datën 9 nëntor. Pra thënë ndryshe, rreth 38-39 ditë nga sot, ne do të shkojmë në zgjedhjet e Tiranës për të zgjedhur se kush do jetë kryetari i bashkisë që do të drejtojë Tiranën nga data, po themi 9 nëntor ose datën që ai do të nxjerrë deri në 2027. Pra nuk është një mandat i plot. Është një mandat vetëm për kryetarin e bashkisë deri në fund të këtij termi të zgjedhjeve, sepse në 2023-shin është zgjedhur Erion Velia e drejtoi bashkinë deri aktualisht pra para pak ditësh kur shkarkua nga Këshilli Bashkiak dhe kryetari i ri do ta drejtojë deri në marim të mandatit që i takonte Veliajt, pra deri në vitin pranverë në vitin 2027. Njëkohësisht nuk do të ketë zgjedhje për Këshillin Bashkiak, nuk do të votohen kandidatët për Këshill Bashkiak, nuk do të shihet se cila është mbështetja e partive në një drejtim apo në tjetrin. Po çfarë ndodhi me zgjedhjet në Tiranë? Çfarë ndodhi në debatin i cili deri tani ishte kryesori, nëse presidenti do t'i dekretonte apo jo zgjedhjet e Bashkisë Tiranës në një moment kur kryetari i bashkisë në detyrë ende Erion Veliaj i kishte ankimuar vendimin e Këshillit Bashkiak. Për të ndjekur dhe për ta bërë pak më të qartë procedurën, në datën, pra në mes të shtatorit, Edi Rama, kryetari i Partisë Socialiste, deklaroi që Tirana do të shkonte në zgjedhje sepse nuk mund të administrojë qyteti në mungesë të kryetarit të bashkisë, i cili sipas tij ishte në mënyrë të padrejtë në burg. Që prej majit, kur ishin mbushur 3 muaj nga arrestimi i Erion Velis, Partia Demokratike kishte kërkuar që në Tiranë të mbaheshin zgjedhje për kryetar bashkie sepse bashkia nuk ishte funksionale dhe kryetari i bashkisë kishte munguar 3 muaj në detyrë. Sipas ligjit të pushtetit lokal, kryetari i bashkisë shkarkohet për 3 arsye. Në momentin që ai kryen një shkelje të rëndë të kushtetutës, në momentin që ai mungon 3 muaj në detyrë dhe nuk e sqaronte me apo pa arsye, apo në rastin që ai dënohet në një vendim të formës prerë nga gjykata. Në 3 ato raste ai shkarkohej nga kryeministri, por në rastin e mungesës 30 ditë në detyrë nuk shkarkohet drejt për drejt nga kryeministri, por shkarkohet nga Këshilli Bashkiak, i cili i propozon kryeministrin vakancën, pra shkarkimin e firmos kryeministri dhe i propozon vakancën, pra ndryshimin, zgjedhjen e kryetarit të ri, presidentit të Republikës, i cili në këtë rast duhet dekretojë zgjedhje jo më afër se 30 ditë dhe jo më vonë se 45 ditë nga dita e shkarkimit nga kryeministri. Por kishte një ngërç, sipas nenit 115 të kushtetutës. Kryetari i bashkisë mund ta ankimojë vendimin e Këshillit Bashkiak në momentin e shkarkimit nga kryeministri dhe në momentin që ankesa mbrin në Këshillin Bashkiak, në gjykatën kushtetuese. Në momentin që ankesa mbrin në gjykatën kushtetuese, çdo veprim i presidentit pezullohet. Neni ishte shumë i qartë. Por çfarë ka ndodhur me presidentin? Presidenti ka interpretuar në një mënyrë tillë. Ai ka thënë që është e vërtetë që ky nen është bërë për ta mbrojtur kryetarin e bashkisë nga kryeministri, që në një rast të mos ta shkarkojë, por ky vlen vetëm në rastet kur shkarkimi vjen drejt për drejt nga kryeministri. Në rastet kur shkarkimi vjen i propozuar nga Këshilli Bashkiak, presidenti, pra kryeministri ka drejt ta shkarkojë dhe presidenti nuk e interpreton çështjen e dërguar në gjykatë kushtetuese si një pezullim, sepse nuk është kryeministri, por Këshilli Bashkiak që e ka shkarkuar. Në fakt, ky është interpretimi i kushtetutës dhe unë nuk di të them nëse presidenti e ka tagrin ta interpretojë kushtetutën apo duhet ta çojë në gjykatë kushtetuese për të marrë një interpretim për të. Pra kështu në këtë aspekt nuk di ta them tamam se çfarë ndodh, duket sikur neni ishte shumë i qartë dhe nuk mund të shkarkojë, pra nuk mund të dekretoheshin zgjedhjet pa marrë një vendim të gjykatës kushtetuese, ku Erion Veliaj pretendon që është shkarkuar pa të drejtë, sepse ai nuk ka munguar në detyrë pa një shkak konkret, nuk ka munguar në detyrë se s'ka dashur vetë, por për arsye të izolimit që i është bërë aktualisht. Gjithsesi, vendimi është marrë. Tani ka vetëm një mënyrë që kjo të pengohet, që për mua është thuajse e pamundur, që avokatët e Erion Velis ta çojnë për ankimim vendimin, dekretin e presidentit në gjykatë, nuk e di në këtë rast nëse shkon në gjykatën kushtetuese apo në gjykatën administrative, për ta pezulluar ekzekutimin e vendimit. Por kjo duket thuajse e pamundur dhe sot që presidenti i Republikës pak kohë më parë, punë minutash, ka dekretuar shkarkimin e Erion Veliajt, Tirana dhe bashkë me të dhe 5 bashki tjera, pra 6 në total, ku përfshihen bashki që kanë humbur kryebashkiakët sepse kanë marrë pjesë në zgjedhje dhe janë zgjedhur deputet, janë shkarkuar në momente tjera ose kanë pasur probleme të tyret, do të hyrë në zgjedhje. Thënë ndryshe, eksaktësisht 38 ditë afërsisht nga sot,
ne do t'jemi në zgjedhje dhe do t'jemi në fushat elektorale për më pak se sa një javë. Në këto zgjedhje do t'jenë në parim zgjedhje në më shumë se sa 1/3 e vendit, gati në 40% të Shqipërisë. Tirana mban pjesën kryesore, gati 1/3. Bashkitë e tjera po ashtu janë bashki të mëdha disa si Vlora, diçka e mesme Berati, bashkitë e tjera në vogla, por nuk ka rëndësi. Ka rëndësi që Shqipëria do përfshihet tashmë nga ethet e zgjedhjeve dhe në këtë rast problemi kryesor do të mbetet opozita. Pse? Sepse Partia Socialiste ka zgjedhur kandidaten e saj që është Ogerda Manastiriu, ka ndërtuar strukturat, e ka filluar punën bashki Ogerda Manastiriu me dhe strukturat e bashkisë, ndërsa opozita nuk ka pasur ende një kandidat. Është e papërgatitur dhe është normale të ishte e papërgatitur sepse zgjedhja ka ardhur me një herë, ndoshta mund të reaguar pak më shpejt. Tashmë i takon opozitës që të përzgjedh një kandidat të menjëhershëm, sepse ajo është midis dilemave. Që zgjedhjet në Tiranë, sipas tyre me Edi Ramën nuk bëhen, po nga ana tjetër nuk mund t'i bojkotojë zgjedhjet. Bojkotimi i zgjedhjeve do ishte fatal dhe ky ishte një nga gabimet që opozita bëri në vitin 2019. Kështu që ajo është e detyruar të përfshihet në zgjedhje, por nuk ka ende një kandidat. Dilema e parë është nëse kandidati i opozitës do të jetë figurë politike apo figurë jashtë politikës, pra po themi një figurë që vjen me mbështetje politike dhe konkuron. Kandidati politik favorizohet më shumë nga Partia Demokratike, por kush është kandidati politik brenda Partisë Demokratike që mund të hyjë në këtë betejë? Dilemë e madhe është sepse nuk ka shumë figura të rëndësishme politike, mos pranimi i Ilir Ali Mehmetit e krijoi një lloj vakumi brenda partisë më të madhe, Partisë Demokratike. Nëse zgjedhim një kandidat jo politik, atëherë mund të ketë një mundësi që të bashkohet gjithë opozita. Janë përmendur 3 emra deri tani: Ermal Hasimja, Edlira Çepani dhe Florian Haçkaj, që janë diskutuar si emra të ardhur kryesisht nga partitë e tjera të opozitës, të cilat kanë një besim që nëse opozita bashkohet e gjitha bashk, mund Partinë Socialiste, sepse shifrat janë aty, pra gati 50 me 50 të vota. Megjithatë, votat nuk janë aritmetik dhe unë mendoj që opozita duhet të jetë e gatshme të nxjerrë sa më shpejt që të jetë mundur. Sa më shpejt që të jetë mundur një kandidaturë e cila të bëhet familjare. Për 30 ditë është shumë e vështirë që ti të shkosh tek elektorati, shumë e vështirë që të kesh një impakt të fortë publik. Pra opozita duhet brenda 2-3 ditëve të ardhshme, më shumë sa të merret tashmë me një çështje që nuk e kthen dot më mbrapa, pavarësisht se unë mendoj që duhet ishin pritur, dhe nuk duhet ishin zhvilluar zgjedhjet, duhet fokusohet menjëherë te përzgjedhja e kandidatit, dalja e tij në fushë, organizimi i strukturave për të pasur një betejë. Nuk është një betejë e thjeshtë. Vetëm pak muaj nga zgjedhjet e përgjithshme të majit, ne po hyjmë sërish në zgjedhje në gati 40% të territorit dhe në territorin më të rëndësishëm vendit, në bashkinë e Tiranës. Do të jetë një garë jo aq e lehtë sa duket, do të jetë një garë tipike politike, sepse këtu nuk flitet as për partitë as për gjë. Flitet për 2 kandidatë dhe është një lloj testimi për të parë se çfarë ka ndodhur nga zgjedhjet deri tani dhe sa do ta dëmtojë Partinë Socialiste tërheqja ose mos po themi largimi i Erion Veliajt dhe mbështetësve të tij, që gjithsesi ka pasur mbështetje në Tiranë. Betejë është interesante, por opozita duhet veprojë shpejt.